Në javën e 4 të liria do të thoi në Prishtin Por të takuar me Flamurtarin Drita në Gjilane Pret Skuadrën e Lapit Qeftet Shabani Kleci Haji Musa Bojar Shabani të Leci Arkemi rezikshëm i Lecit Por Pagabushëm aty daci Shikoni që margabimi tjetër tani mundësi për Skuadrën e Dritës Me të djatën Qeftet Shabani 1-0 minute 28 Mbajt topi Pa nevoja të ngëmbro